që lidhët me këto 1.1 milion euro me ministrin jashtëm dhe ministrin tjetër, ne po am një reagim të shkurt, as të edhe 1.1 cent. Po, ishte... qëtu e kemi, jo 1.1 milion euro, por as edhe 1.1 cent ka qenë reagimi i Doni Mund tjetë kjo shumë e vërtet, po kjo nuk është bindëse për neve. Ministra duhet me dalë karshi se duhet mu respektu opozita, duhet mu respektu media, duhet mu respektu mas shumëti ata votus të eksoj. Teksa ka dhe një hetim edhe nga prokuroria, tregon për diçka pak... Kjo është shumë e mirë, që ka një hetim, nisjet hetimit nga ona prokurorisë dhe do të vërtetohet nëse kishte drejt opozita me ato gjetje që i ka bënë, besoj që Partia Demokratike e Kosovës duke pas përvojë gjatë në institucione, se këtu edhe nëse nuk ka afer korruptive, se që ashtu ka pretendu për DK-ja, mundet me pas shkelje procedurale, që është vepër penale dhe në atë rast. Ne kemi pas rastin e zotit Ramadan Muja, për shkelje procedurale është sorollat 7 vite dhe se zga bëjnë në përgjykata dhe ka qenë, ka 7 herë në ditë në media ja takum si njeri dyshum për korupcion. Kështu që njejt edhe në këtë rast, edhe nëse s'ka afer korruptive, nuk përjashtohet mundësia që me pas ja kanë procedura. Me procedura po. Dhe për ato duhet me dhonë përgjithësi se ka shku 1.1 milion euro të buxhetit shtetit Kosovës. Okay. Shkojmë me vlerësimin sa ishin bindës dhe angil kështu në reagimet e tyre, karshi, pra, thamë këtë javë, miliona euro u akuzuan se kanë kesh përdor këto tri digastere. Kabashi? Dopti, është zakonisht dopti. Dopt, nesh. Hamidi? S'pja prisë që suksesin. Nesh. Pra, Hamidi dhe Kabashi vlerësojnë se është dashur të jenë më aktiv dhe s'paku me nga një konferencë për media për të elaboru këto akuzat të cilat pastaj u konfirmua edhe se ka hetim edhe nga prokuroria. Shkurt në fund edhe nga një vlerësim për opozitën PDK-AK, gjithësisht PDK-LDK-AK, opozit aktive apo e fjetur këtë javë me aktivitetet e tyre, si me konferenca për media, si online. Si e kini po? Qëditërisht PDK-ja për mdoqët pak ma aktive këtë javë, edhe sot e kishte një konferencë ku i denoncoi miliona eurot keqpërdora në përmjet të ndërve bërimor në Ministrinë e Mjedisit, ndërsa LDK-ja thasha më herët në një lidhje e dembelve të Kosovës, AK-ja po ashtu është e heshtur, qëditërisht. Këto nuk janë pak në numra, tri partitë opozitare dhe të duaj të ishin më bashkëpunuese ndërmjet veti. Mos harrojmë se kemi pas vetëvendosjen shumë të dobët se këto ndërsa organizimin që e ka pas për t'i luftuar keqpërdorime që i bënte qeveria në atë kohë, ka qenë për t'i vlerësuar. Pra ndaj edhe mas disa viteve u erdhen në kryet të qeverisë dhe fitoj atë shumë votat të qytetarëve të Kosovës. Oke, ka bashin base këtu i kemi hynë hak, po i kemi fut veçëm opozitën parlamentare, jo opozitën jashtë parlamentare. Po, një ka zu korekte kë fundit, opozita jashtë parlamentare është ma shumë si kur pjesë e reagimi që është një civile, medjave, sepse ato qytetare përsaktan të kë fundit fuqinë e saj, edhe nuk është... Përse dheja sa do që me sjellin e saj opozitare, nështë avrejhet moment të zaktume ma shumë se këto për...